Hello, my dear pupils of Class 6. Today we are going to deal with the grammar structure of Module 6, which is about the use of past simple, mainly the affirmative or the positive form of the verb. Përshëndetje të dashur nxënës, sot së bashku do të marrim pjesën gramatikore të mësimit 6, e cila është për kohën e shkuar të foljeve. Kryesisht për formën pozitive ose për fjalitë pozitive. Before going on and explaining the use of past simple, I want you to have a look at the main competencies about this unit. The subject of today is past simple, the regular verbs. We are talking about past events, and the pupil here practices the past simple of regular verbs in their affirmative form, put verbs in past simple into their negative and interrogative form, talks about past events, and completes sentences using verbs in brackets into past simple. Some of the main words used or keywords are watched, played, wanted, liked, stopped, walked, affirmative, interrogative, negative, and so on. The methodology used here is ask and answer and brainstorming. Now, let's go on with some of the main rules about this time. Pra, vazhdojmë me disa prej rregullave kryesore të kohës të formës past simple. So, the verb to be in the past simple is used with was or were. Pra, kemi këtu foljen to be, e cila në kohën e shkuar bën was dhe were. Këtu është dhënë struktura e fjalisë në formën pozitive, negative dhe pyetse. Pra kemi të bëjmë me subject plus was or were plus object. Pra kryefjalë plus foljen was ose were plus kundrinorin. They were friends, ata ishin miq. Then in the negative form we use the subject plus was not or wasn't or were not weren't plus object. They weren't friends, ata nuk ishin miq. And the interrogative one is about was or were as the beginning of a sentence plus the subject and plus the object. Were they friends? A ishin ata miq? Pra, kemi të bëjmë, kjo ndryshon në varësi të vetës. Pra, për vetën e parë përdorim was, për vetën e dytë were, I was, you were. Veta e tretë, numri njëjës, he, she, it, was. Dhe vetat e shumësit të gjitha marrin were. Gjithashtu, kemi dhe strukturën e foljeve në past simple, kryesisht ato që janë të rregullta, të cilat marrin prapashtesën e d në fjalit në affirmative. Pastaj në fjalinë në formën negative, folja do të marrë did not, pra didn't, dhe formën bazë të saj, ndërsa në formën pyetse do të përdorim did si për të filluar një fjali pyetse, pastaj kryefjalën, pastaj folje në formën bazë të saj. Pra kjo është struktura e foljeve në të treja llojet e fjalive. Before going on, I want you to have a look at the rules when do we use the past simple. Pra para se të vazhdojmë me strukturën, dua që të shikojmë, të hedhim një sy rregullave që për sa i përket rregullave të kohës së shkuar. We use the past simple to express completed actions in the past. Pra ne e përdorim kohën e shkuar për veprimet të plotësuara ose të përfunduara në të shkuarën. I saw a ghost last Friday. Pash një fantazëm të premten e kaluar. Pra, I saw e pash diçka që ka përfunduar, sepse ka përfunduar të premten e shkuar.
We also use the past simple to describe a series of completed actions in the past. Pra gjithashtu ne e përdorim kohën e shkuar për një sër veprimesh që kanë ndodhur njëra pas tjetrës në të shkuarën. As the example given, for example, I finished work, walked to the beach and find a nice place to swim. Përfundova punën, shkova drejt plazhit, pra eca drejt plazhit e gjeta një vend të këndshëm për të notuar. Pra kemi tre veprime të cilat janë njëra pas tjetrës. Then we also use the past simple to express habits in the past. Dhe tjetra është për të shprehur disa gjëra që i kemi bërë zakon në të shkuarën, pra që i kemi pas bërë në të shkuarën. Edhe themi, when I was young, I watched lots of television every day after school. Kur isha e re, shikoja shumë televizor çdo ditë pas shkolle. Pra, ky veprim ishte një veprim që unë e bëja shpesh në të shkuarën. Pra, nuk e bëj më, pasi nuk jam më e re, jam më e moshuar, më e madhe në moshë. Now, let's go on with the structure and the verbs which take D, ED or IED. Pra, le të vazhdojmë me strukturën e foljeve të cilat marrin prapashtesën D, ED ose IED. We have two kinds of verbs in the past simple. Kemi dy lloje foljesh në past simple. Regular verbs and irregular verbs. Pra kemi foljet e rregullta dhe foljet e pa rregullta. Let's have a look at the structure. Le të shohim pak strukturën. Struktura është e tillë. We have the subject, kemi kryefjalën. We have the verb in the past simple, kemi folje në past simple, and the object dhe kundrinorin. Pra, kemi shembullin we ate some pizzas last night. Ne hëngrëm disa pizza natën e kaluar. Pra, we is the subject, ate is the verb in the past simple, and some pizzas is the object. Last night is the time when something has happened. Pra, last night përdoret për të treguar kohën se kur ka ndodhur diçka. Okay, let's take them one by one. Atëherë I marrim një nga një. Most of the verbs take ed, shumica e foljeve marrin prapashtesën e d. Walk, walked. Gjithashtu kemi foljet të cilat verbs ending in e, foljet që mbarojnë me e. Pra të gjitha foljet që mbarojnë me e, do të marrin prapashtesën d. Dhe themi like, liked. Pra do të shtojmë vetëm d-n pasi e-n e kemi. Verbs ending in consonant plus y change y to I and they take ed. Pra foljet që mbarojnë me bashkëtingëllore plus y, bie y-ja dhe y-ja ndryshon në i dhe marrin gjithashtu prapashtesën e d. Dhe themi carry, carried, study, studied. Dhe shembulli ose rasti I fundit është ai I foljeve të cilat dyfishojnë bashkëtingëlloren e fundit. Some verbs ending in a single consonant plus the second last letter, which is a vowel, if the second last letter is a vowel, then they double the last consonant, or the last letter. Pra foljet që mbarojnë me një zanore, me një bashkëtingëllore të zëshme plus shkronja e dytë është një zanore, atëherë ato dyfishojnë shkronjën e fundit. Dhe themi stop, stopped. Pra dyfishohet p-ja, pasi kemi zanore no, kemi dhe bashkëtingëlloren p dhe është me një rrokje, kështu që dyfishohet shkronja e fundit dhe merr gjithashtu prapashtesën e d. Një nga rregullat kryesore për sa I përket kohës së shkuar është sepse forma nuk ndryshon, pra është e njëjtë në të gjitha vetat. I've given you here an example, ju kam dhënë një shembull about the use of the verb work in affirmative, pra u kam dhënë shembullin e foljes punoj në sigurisht në past simple dhe në affirmative në fjalitë e thjeshta ose fjalitë ftohore. I worked, you worked, he worked, she worked, it worked. We worked, you worked, they worked.
So, the verb work take only ed. Folja work merr vetëm prapashtesën e d. We use the past simple in the affirmative form to confirm situations that occurred in the past and have now concluded. Pra, kohën e shkuar në fjalitë pozitive e përdorim për të konfirmuar situata që kanë ndodhur në të shkuarën dhe tashmë kanë përfunduar. Pra, shohim që të gjitha vetat janë një lloj në affirmative. Le të shohim disa shembuj në ushtrime ose në fjali. I've given you an example. Kam dhënë një shembull. I English for 2 years. You have 3 alternatives. Keni 3 alternativa. Studying, study, and studied. Pra keni the right alternative is studied. Why? Because you don't use study, sepse nuk përdorim foljen study, sepse jemi në kohën e shkuar për 2 vjet. Nuk përdorim formën ing të foljes, pasi tregon një veprim që është duke u kryer tani, por përdorim studied, pra ka rënë, kemi hequr yn, pasi folja mbaron me y, pra me bashkëtingëllore plus y, dhe kemi vendosur prapashtesën e d. Pra alternativa e saktë është studied. In the other example, there is a sentence. Në shembullin tjetër kemi një fjali. We open the door. Ne hapim derën. Këtë fjali do ta kthejmë në past simple dhe folja është open. Folja open në past simple bën opened. Pra ka marrë prapashtesën e d dhe fjalia ndryshon e gjitha. We opened the door. Sërish kemi dhe një fjali tjetër. It always rains in autumn. Pra kjo është një fjali në present simple. Për ta kthyer atë në past simple, duhet të ndryshojmë foljen. Folja këtu është folja rains, bie shi. Dhe folja rain merr prapashtesën e d. It rained a lot last autumn. Ra shumë shi vjeshtën e kaluar. So, this was the use of past simple in affirmative or positive sentences. Now, I have prepared some examples for you, some exercises, so you can deal with them now and give me the correct answers. Pra u kam përgatitur disa ushtrime, të cilat do t'i punoni me kujdes dhe do t'i diskutojmë së bashku. Thank you for your attention. Have a nice day.